Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Ilir Meta dhe bashkëshortja e tij, Monika Kryemadhi, i janë të komentuar jo vetëm në politik, por edhe për jetën e tyre jashtë kostumit të politikës. Kohët e fundit, duket se Monika ka ndryshuar shumë në paraqitjen e jashtme, jo vetëm në fytyrë, por edhe në trup. Ajo ka rënë në peshë më shumë se 20 kg dhe tani merret rregullisht me sport. Shpesh Monika poston video me trajnerin personal, duke ushtruar në palestër për të tonifikuar trupin. E pyetur se cili është sekreti i martesës së saj me Ilirin, ajo përgjigj se sekreti është komunikimi dhe toleranca. E pyetur nëse do të falte tradhtinë e Ilirit, Monika tha: "Një burr edhe mund të tradhtoj dhe kjo është një gjë normale që mund t'i ndodh kujdo. Por, nëse burri, pas tradhtisë, kthehet përsëri te bashkëshortja, kjo tregon se ai e do atë dhe familjen, më shumë se një lidhje momentale dhe kalimtare. Kështu që, unë mendoj se familjet janë më të forta se individet, dhe përsa ko, burri kthehet në familje, kjo tregon që ai e vlerëson atë." Si asnjëherë më parë, Monika ka treguar momentin ku mbeti shtatëzanë dhe planifikoi që ta hiqte fëmijën. Në një bisedë të sinqertë në studio, ajo tha: "Sa po mësova se kisha mbetur shtatëzanë, i themi Lirit: unë jam shtatëzanë dhe po planifikoj që ta heq." Iliri më pa me nervozitet dhe më foli prerë: "Nëse ti heq fëmijën, ta dish se ndahesh e nuk flet me mua as në këtë jetë dhe as në jetën tjetër. As mos e mendosh atë veprim." Më pas, Monika tha: "Kur dëgjova këtë fjalë nga Iliri, kuptova se ai më donte dhe kishte planifikuar të kalonte jetën me mua." Më pas, Meta shtoi: "E kupton çfarë ke dashur të bësh o grua? Doje të hiqe borën, po a bëhet ajo gjë? Bora është një fëmijë mrekullueshëm. Pavarësisht kostos që mund të ketë fëmia, fakti që nëna ka nguruar ta sjellë në jetë, por ka qenë babai ai që ka marrë këtë vendim, Monika e ka bërë publike të vërtetën, duke e pranuar këtë si një moment dobësie." Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.